Si ta kuptojmë situatën aktuale në botë? Koha që kalova në forumin e Davosit i kristalizoi përgjigjet e mia në formën e 12 parashikimeve. Parashikimi im i parë, bota, kërcënohet nga shpata, uria dhe nga murtaja, siç paralajmëroi Ezekieli në Bibël. Në fillim ishte pandemia COVID-19, pastaj lufta në Ukrainë dhe tani uria, pasi janë ndërprerë eksportet e ushqimit, plerave dhe energjisë. Këto na kujtojnë brishtësinë tonë ndaj goditjeve të paparashikueshme dhe mjerisht jo të paimagjinueshme. Parashikimi numër 2 është politika budalla. James Carville, strategu i fushatës së Bill Clinton, propozoi sloganin e famshëm elektoral: "Është ekonomia budalla." Por primati i ekonomisë nuk mund të supozohet më. Epoka jonë është ajo e luftrave kulturore, politikave të identitetit, nacionalizmit dhe rivalitetit gjeopolitik. Ajo gjithashtu përpasoi një epokë e ndarjeve brenda për brenda dhe midis vendeve. Parashikimi numër 3. Teknologjia do e vazhdoi marshimin e vet transformues. COVID-19 solli me vete dy surpriza të mirëpritura: aftësinë për të zhvilluar online një pjesë të mirë të jetës sonë normale dhe kapacitetin për të zhvilluar dhe prodhuar vaksina efektive me një shpejtësi të mahnitshme, edhe pse duke dështuar në ofrimin e tyre në mënyrë të barabartë. Parashikimi numër 4. Ndarjet politike midis demokracive me të ardhurat të larta nga njëra anë dhe Rusisë dhe Kinës nga ana tjetër janë tani shumë të thella. Përpara pushtimit rus të Ukrainës, mbijetesa e një koncepti gjithëpërfshirës të një bote dukej të paktën e imagjinueshme, por luftrat janë transformuese. Oferta e Kinës për një partneritet të pakufishëm me Rusinë mund të ketë qenë vendimtare në vendimin e Putinit për të rrezikuar nisjen e pushtimit. Lufta e tij është një sulm ndaj interesave dhe vlerave thelbësore perëndimore. Ajo e ka bashkuar për momentin SBA-n dhe Evropën. Dhe kjo duhet të jetë vendimtare për qëndrimin e Evropës ndaj Kinës. Një fuqi që mbështet një sulm të tillë nuk mund të jetë kurrësi një partner i besueshëm. Marshimi drejt totalitarizimit i të dyja këtyre autokracive duhet të thelloj ndarjen globale. Parashikimi numër 5. Me gjithë ngritjen e Kinës, perëndimi me demokracitë me të ardhura më të larta është shumë i fuqishëm. Sipas FMN-s, këto vende përbëjnë ende sot 42% të prodhimit global me barazinë fuqisë blerëse dhe 57% me çmimet e tregut të këtij viti kundrejt 19% që zë Kina. Po ashtu ato emetojnë monedat rezervë të rëndësishme. Kina ka më shumë se 3 trilion dollar rezerva valutore, ndërsa SBA-ja gati asnjë. Në vend të kësaj, ajo mund t'i printoj ato. Aftësia e SBA-s dhe aleatëve të saj për të ngrirë një pjesë të madhe të rezervave valutore të Rusisë tregon se çfarë do të thotë kjo fuqi. Megjithatë, fuqia perëndimore nuk është vetëm ekonomike, por edhe ushtarake. Si do të kishte dalë ushtria ruse nëse do të ndeshej me atë të NATO-s? Parashikimi numër 6. Megjithatë, perëndimi është shumë i ndarë brenda vetes. Shumë politikanë të tij ishin mbështetës entuziast të Putinit. Një prej tyre ishte Marine Le Pen. Në Evropë, Viktor Orban është i mbijetuari më i zëshëm i këtij grupimi. Në SBA, autoritarizimi ksenofobik mbetet një grup i desh udhëheqëse në të djathtë. Jeona e sulmit Donald Trump mbi tiparin më themelor të demokracisë, transferimin e pushtetit përmes një votimi të ndershëm, ndihet ende në SBA. Shumica e këtyre njerëzve e shohin si një model autokraci nacionaliste të Putinit. Nëse ata rikthehen në pushtet, uniteti perëndimor do të shkatërrohet. Parashikimi numër 7. Në një periudhë afatgjatë, Azia ka të ngjarë të bëhet rajoni ekonomik dominues i botës. Vendet në zhvillim të Azisë Lindore, Juglindore dhe Jugore përbëjnë gjysmën e popullsisë së botës kundrejt 16% për të gjitha vendet me të ardhurat të larta së bashku. Sipas FMN-s, prodhimi i brendshëm bruto, mesatarja reale e këtyre ekonomive aziatike është rritur ndjeshëm, por jo vetëm për shkak të Kinës. Parashikimi numër 8. Demokracitë me të ardhurat të larta duhet të përmirësojnë lojën e tyre politike nëse duan që të bindin vendet në zhvillim që të bashkohen me ato kundër Kinës dhe Rusisë. Pak vende i pëlqejnë këto autokraci, por perëndimi e ka humbur ndjeshëm mbështetjen për shkak të luftrave të tij të dështuara dhe ndihmës së pamjaftueshme, veçanërisht gjatë pandemisë së COVID-19.
Shumica e vendeve në zhvillim do të përpiqen të kenë marrëdhënie të mira me të dyja palët. Parashikimi numër 9. Bashkëpunimi global mbetet thelbësor. Sa do të thella që të bëhen përçarjet, jetojmë të gjithë në këtë planet. Ndaj duhet të shmangim luftrat kataklizmike, kolapsin ekonomik dhe mbi të gjitha shkatrimin e mjedisit. Asnjë nga këto nuk ka të ngjarë të ndodh pa një nivel minimal bashkëpunimi. Por a është e mundur? Jo. Parashikimi numër 10. Zërat mbi vdekjen e globalizmit janë të tepruara. Amerikanët janë të prirur të mendojnë se perspektiva e tyre është norma globale. Shpesh nuk ndodh kështu. Shumica e vendeve e din se tregtia e gjerë nuk është një luks, por një domosdoshmëri. Pa të, ata do të varfëroheshin shumë. Perspektiva më e mundshme është që tregtia të bëhet më pak amerikane, më pak perëndimore dhe më pak e dominuar nga prodhuesit. Tregtia e shërbimeve ka të ngjarë të lulëzojë shumë, e nxitur nga ndërveprimi ndërkufitar në internet dhe inteligjenca artificiale. Parashikimi numër 11. Duke pasur parasysh sfidat e mëdha politike dhe organizative, shanset që njerëzimi të parandalojë ndryshimet e dëmshme klimatike janë të pakta. Emëtimet e gazrave serë ranë në vitin 2020 për shkak të COVID-19, por kurba mbetet ende e palakuar. Parashikimi numër 12. Inflacioni është rritur në një mënyrë të papar për 4 dekada. Pyetja është nëse bankat qendrore do të arrijnë të ruajnë besueshmërinë e tyre. Inflacioni i lartë dhe rënja e të ardhurave reale janë një kombinim i dëmshëm në aspektin politik. Ato do të pasohen nga trazirat. Ne në perëndim duhet të menaxhojmë ndryshimet e thella dhe konfliktet vdekjeprurse në një epokë të ndarjeve dhe zhgënjimit. Udhëheqësit tan duhet të ngrihen në lartësinë e kësaj sfide. A do ta bëjnë këtë? Shpresojmë që të ndodhë kështu.